Të protestës së studentëve, tashmë ajo është stacionuar para kryeministrisë, aty vjojnë qëndrojnë batanijet që janë përdorur nga studentët natën e kaluar, ndërkohë që në këto moment ata janë ulur në shesh sikurse pa dhe kanë marrë batanijet ndoshta për të mbuluar, sepse duke qenë se bën ftohtë i nevojitet pra që të ndihen pak më ngrohtë. Megjithatë, kjo protestë vjon të jetë e gjallë. Nga ana tjetër, unë jam rikthyer në studio këtë radhë në rubrikën Opinion. Kryeministri Edi Rama ka postuar një tjetër video amatore që sipas tij është realizuar në Fakultetin Ekonomik në një mbledhje studentësh dhe pedagogësh, ku pedagogu Sherif Bundo ju bën thirrje studentëve të mos ulen në dialog me kryeministrin. Rama në fakt e cilëson pedagogun si një enverist dhe lutet që Zoti t'i ruaj studentët nga të tillë fantazma që u tregojnë se ç'duhet të bëjnë me jetën e tyre. Pedagogu Sherif Bundo ndodhet me mua këtu në studio. Do të flasim në një bisedë vetëm pasi të ndjekim këtë video amatore të publikuar nga kryeministri Edi Rama. Një dialog për këto arsye. Një, kryeministri nuk është i besueshëm. Këtë e ka vërtetuar me qëndrimet e ndryshme brenda një periudhe kohe të shkurtër. Nuk është i besueshëm. Këtë e ka treguar me qëndrimet që ka mbajtur ndaj protestave të ndryshme që nga armët kimike. 3. Ka bërë shantazh dhe diversion në komunikimin me ju nëpërmjet medjave këtyre rrjeteve sociale. Ju ka shantazhuar dhe ju ka thënë ejani me mua kundër atyre të tjerëve. Nuk e lidh politikisht, qoftë edhe kur u ka thënë. Profesor Bundo, mirë se erdhët në studio. Në fakt e kemi ndjekur këtë video amatore të publikuar nga kryeministri Edi Rama, ku ju jeni sulmuar drejt për drejt. Cili është reagimi juaj? Së pari duhet ju them faleminderit shumë që më dhat mundësinë të shprehem. Ajo që do të dëshiroja unë ishte që opinioni publik të ndiqte të plot videon dhe prononcimin tim. Qëllimisht, si duket videoa është ndërprerë pikërisht aty ku publiku duhet mësonte se videoa vazhdon kështu. Studentët nuk mund të ulen për dialog, pa nxjerrë më para përgjegjësitë për ata që shkaktuan këtë situatë dramatike në shkollat e larta publike. Studentët nuk janë në kushte të barabarta me shtetin, me pushtetarët. Studentët do ulen në dialog, por pasi ata të jenë të organizuar dhe pasi bashkë me ta të ulen edhe profesorati tyre që të manifestoj një qëndrim të lartë të karakterit profesional. Studentët janë të brisht, studentët janë qelibar, studentët nuk mund të braktisen dhe të lihen kështu dhe unë ndihem i nderuar, jam krenar që studentët e Fakultetit të Ekonomisë më kërkuan dhe më ftuan që të shpreha dhe unë opinionin e tyre lidhur me qëndrimet të ndryshme. Sigurisht, nuk jam as pak i shqetësuar, nuk jam as pak i dëshpëruar. Unë doja t'i thosha kryeministrit Rama që unë, enveristi i Ramës, jam i përjashtuar nga Universiteti i Tiranës, kur kam qenë student në vitin e parë të Fakultetit të Ekonomisë. Isha me rezultatet shkëlqyra, me mesatare në 10. Jam përjashtuar nga fakulteti për probleme biografike, që ta marrë vesh kryeministri Rama. Dhe falë dashamirësisë, falë qëndrimit shumë korrekt të një profesorit të madh, të ndjerit Dekorusi, ai vendosi që ta merrte vetë përgjegjësinë dhe të më mbante student. I jam mirënjohës për jetë Dekorusit, që më dha mundësinë që të mbaroj shkollën e lartë, mundësi që për atë kohë unë nuk do të kisha pasur. Ja, ky jam unë, enveristi i Edi Ramës. Unë, enveristi i Edi Ramës, kam botuar deri më tani 24 libra të ndryshme të karakterit akademik, monografik, kërkimor, shkencor, brenda dhe jashtë Shqipërisë. Unë, enveristi i Ramës, jam profesori që mbaj, dhe këtë duhet ta dëgjoj mirë Rama, që mbaj një diplomë nderi të dhënë nga qeveria Ramës. Unë, enveristi i Ramës, jam profesori që kam 2 diploma nderi, diploma mirënjohje nga 2 universitetet të ndryshme,
publike në Shqipëri dhe e Shqipërisë. Unë, Enveristi Ramës, kam 14 vjetë që jam mësim në një universitet publik francez, në Universitetin e Poitiers, që kam libra të botuar edhe në Poitiers. Unë, Enveristi Ramës, kam fituar disa projekte të financuara nga Bashkimi Evropian. Unë, Enveristi Ramës, kam organizuar deri më tani 16 konferenca kombëtare studentore me studentët elitar të Fakultetit Ekonomisë dhe të Universitetit Tiranës. Unë kam organizuar konferenca ndërkombëtare dhe unë, Enveristi Ramës, e kam përnder të jemi majt, sigurisht nuk mund të jem enverist, por unë nuk mund të qëndroj duar kryq, unë do të vazhdoj të mbroj kauzën e drejtë të studentëve dhe unë nuk do të kisha moral. Unë nuk do të isha me fytyrë që të shkoja pasi të baronte protesta e studentëve në auditor dhe t'ju thosha që bët mirë apo bët keq. Unë e kam mision, të qenit profesor është mision dhe unë jam duke bërë misionin tim. Aty ku studentët e mi kanë të drejtë, unë jam me ta dhe unë do jem gjithmonë aty ku janë studentët e mi. Mos harroni një gjë, që studentët e Fakultetit të Ekonomisë të Universitetit Tiranës janë elita e universiteteve publike shqiptare. Sigurisht, për opinionin tim, Rama sot ka gabuar rënd. Ka gabuar rënd në reagimin e tij ndaj meje dhe kjo është një nga gabimet që ka bërë ai në vazhdën e qëndrimeve të gabuara ndaj studentëve. E kuptoj sikletin e tij, sinqerisht. Rama, për opinionin tim, bën një gabim që reagon emocionalisht dhe jo racionalisht. Mos harroni që Rama është kryeministri i Shqipërisë. Kryeministri i Shqipërisë duhet të jetë një burr shteti. Burrat e shtetit flasin me akte. Burrat e shtetit nuk flasin shumë, po dëgjojnë shumë. Të dëgjosh shumë do të thotë të kesh mirësinë të marrësh në konsiderat opinionet dhe kontributet e tjerë. Burrat e shtetit nuk flasin shumë, po punojnë shumë. Atyre ju punojnë veprat. Rama ka thënë për mua disa gjëra që publiku i gjerë i di, sepse i ka thënë edhe para 17 vjetësh, në konfliktet që kemi pasur, në debatet që kemi pasur publike, bashkë me Ramën, kur ai u zgjodh ose donte të zgjidhej kryetari i Partisë Socialiste. Unë kam 17 vjetë që kam lënë politikën, por kjo histori e qëndrimit i Ramës është i njëjtë. Kërkoni në arkivat tuaja dhe do gjeni që Rama vazhdon të thotë për doktoraturën time që është bërë për rendimentin e kalit. Unë do t'i them publikut, me modestit madhe, unë kam bërë një doktoraturë për kredim bankare afatgjat dhe efikasitetin e saj, ishte një nga temat më të kërkuara, por është dhe sot një nga temat më të kërkuara. Unë jam financier, unë jam profesionist i botës financës, unë jam profesor i botës financës. Kështu që jam i bindur që Rama, kur të kthehet në arsyetimin e vet racional, do të gjej që ka gabuar rënd. Më kanë ardhur shumë mesazhe nga socialistë. Më kanë ardhur shumë mesazhe nga të majtë. Më kanë ardhur shumë mesazhe nga bashkëpunëtorë të ngushtë të Ramës, të cilët më thonë, mos u shqetëso, s'kemi çfarë i themi, ti e një vet atë. Megjithatë ka pasur një reagim edhe nga një tjetër deputet i Partisë Socialiste, zoti Erion Braçe. Nëse mund t'ja u lexoj, Sherifi ka marrë gjithçka Partisë Socialiste, gjithçka, thot në datën 23 korrik 1997, Sherifi u zgjodh deputet i Partisë Socialiste në Kuvendin e Shqipërisë nga qytetarët e mirë të Përmetit, të dërmuar prej dhunës kriminale të Sali Berishës dhe Shik. Sherifi erdhi në kuvend, u betua në respekt të votës dhe besimit të përmetarve, u betua për besnikëri në gusht. Në shtator nuk ishte më në kuvend, iku. Sherifi është i vetmi që e ka bërë këtë, Sherifi kërkoi me forcë të emërohej drejtori i INSIG, atë kohë një ndërmarrje publike dhe dorëzoi mandatin e deputetit. Po, ktheuni, Sherifi dorëzoi mandatin e deputetit për të bërë drejtor ndërmarrje shtetërore sapo Partia Socialiste kishte ardhur në pushtet. Ju keni dëgjuar që ka deputet që dorëzojnë mandatin për të bërë ministra, për të bërë gjyqtar, deri para reformës, për të bërë guvernator, për të bërë president, për të përballur në zgjedhje vendore me qëllim drejtimin e komunave atë kohë apo bashkive gjithnjë.
Ka qenë një reagim edhe i zotit Braça. E kuptoj, jam i bindur që jo vetëm unë, e kuptoj ish studentin tim Braçe, ky është problemi ti, ky është problemi i Braçës. Unë kam dhënë dorëheqjen për ato motive për cilat studentët sot protestojnë dhe nuk kam çfarë komentoj më shumë Braçën. Në kohën kur unë kam dhënë dorëheqjen nga deputet, njerëzit vuanin jo nga dhënia dorëheqjeve, po nga kërkesa me këmbëngulje e mandateve. Kështu që nuk ja vlen dhe nuk kam asnjë komenti. Nuk mbaron me kaq. Braçja. Ky reagim i zotit Braçe, prisni se ka edhe më, thot, sherifi qysh në atë kohë kishte prirje për të refuzuar negociatat, qeveria e kohës, Ministria e Financave, pronare e INSIG e nxori me policë nga zyra e drejtorit të INSIG, sepse sherifi nuk pranoi të dilte nga zyra, i shkarkuar për shkelje të ligjit. Sherifi as atë kohë nuk negocionte, siç sot përsëri e gjithmonë, sherifi lëviz për të patur mendim ndryshe. Kam një thirrje për çdo student, lërini sherifat, ne kemi një zgjedhje plotësisht të financueshme që tani hajdeni dhe merrni zgjedhjen. Ishte vazhdimi pra e falenderoj sinqerisht Braçën që më dha mundësi përsëri të nënvizoj diçka që është shumë e rëndësishme në jetën dhe në karrierën time, në konfliktin që kam patur me ministrat e kohës. Unë i kam fituar gjitha gjyqet, unë i kam fituar gjitha dëmshpërblimet, i kujtoj Braçës që kam marrë dhe ca paga shtesë, por që nuk është në karakterin tim që të përmend anën materiale të gjërave, mua më bën krenar e gjithë karriera ime. Dhe unë do të vazhdoj të qëndroj në këto pozita që jam. Sigurisht, unë jam larguar politikës aktive, unë kam 17 vjetë që jam kthyer aty ku unë ndihem në profesionin tim, jam kthyer habitatit tim akademik dhe ndihem i realizuar me gjithë ato gjëra që unë thash vetëm një pjesë shumë të vogël. Unë nuk dua të komentoj komentet që bëjnë në rrjetet sociale persona të ndryshëm. Nuk kam absolutisht asgjë personale as me Ramën, as me Braçën, as me Braçet e tjera. Sigurisht kolegë të tjerë më kanë këshilluar që të bëj edhe komente të saktuara apo të shpreh edhe opinione të saktuara. Unë do të vazhdoj të qëndroj korrekt, unë do të vazhdoj të respektoj kodet e etikës, do të vazhdoj të respektoj normat morale të shoqërisë edhe të statusit të profesorit dhe e përsëris që vendi im është aty ku janë studentët e mi. Ajo që është më rëndësishme është qeveria duhet ta kuptoj që me arsimin e lartë publik ka dështuar. Qeveria duhet kuptoj që qumshtin që i duhet për të pirë fëmijës së të varfrit, po e ha qeni i të pasurit. Kujdes, sepse është një qeveri e majtë. Rriti tatimet dhe taksat, që të ulte tarifat, që të trajtonte arsimin publik dhe shëndetësinë si të mirë publike, ndërkohë që, sigurisht në fillim, unë 2 vjet e para kam përkrahur, e kam mbështetur, kam qenë edhe këtu në studiot tuaja, kam thënë që është shpejt ta gjykojmë, ta lëm të punoj, kështu kam thënë, por nëse qeveria ose nëse qeverinë e zën zullumet, ne nuk mund që në mënyrë të verbër të duartorkasim përsëri të njëjtët. Por si do zgjidhet kjo situatë sipas jush? Atëherë, sipas meje, kjo situatë e para njëherë duhet që të kuptohet që studentët kanë të drejtë. Studentët kanë të drejtë dhe në një farë mënyrë studentët kanë vënë para përgjegjësisë. Pa diskutim, këtë e thonë të gjithë. Po, kanë vënë para përgjegjësisë edhe stafet akademike. Sepse stafet akademike brenda vetes i kanë shprehur vazhdimisht shqetësime të tilla. Po ashtu edhe kryeministri që ata kanë të drejtë. Atëherë, nëse kryeministri shpreh që studentët kanë të drejtë, kryeministri është konfliktual me veten e vet, sepse reagon kundër atyre që thonë studentët kanë të drejtë. Pra, ose kanë të drejtë ose s'kanë të drejtë. Si duhet zgjidhet? Unë them kështu, që qëndrimet dhe ato kërkesat e studentëve janë të qarta, janë të thjeshta. Qeveria duhet të sillet në mënyrë pak më objektive, më realiste me ta. Më lejoni t'ju them që para 3 muajsh, unë me shqetësimin qytetar, me shqetësimin intelektual, para 3 muajsh, me shqetësimin intelektual, me shqetësimin e një profesori në Fakultetin e Ekonomisë, përpara se të vinin studentët për auditore, i kam shkruar një mesazh ministres së arsimit.
me të cilin i them afërsisht kështu, e kam këtu edhe mund ta lexoj, por i them përshëndetje, i them po ju drejtohem mbi bazën e njohjeve të vjetra që kur kam qenë angazhuar me Partinë Socialiste, i them gjendja në arsimin e lartë publik është skandaloze, ju lutem, i them, vini dorë sa më shpejt që t'jetë e mundur, sepse kështu siç kanë marrë punët, situata do agravohet në mënyrë të pamenaxhueshme. Unë nuk jam profet, po ja kështu erdhi. I them nëse situata agravon akoma më keq, atëherë i them kjo nuk është mirë. Për ne profesorët nuk është mirë, për shkollën e lartë nuk është mirë, për studentët vetë nuk është mirë, po kjo nuk është mirë as për ju dhe për qeverinë tuaj. Faleminderit për mirëkuptimin, Sherif Bunda, profesor në Fakultetin e Ekonomisë. Ky është mesazhi që i kam dërguar para 3 muajsh. Jo, sigurisht nuk mora përgjigje. Unë jam i bindur që një ministre korekte, kur i vete një mesazh i tillë nga një profesor, nuk duhet ta neglizhoj. Ajo ndoshta ja ka relatuar shefit vet. Mirë do ishte që ata ta kishin marrë në konsiderat që në fillim. Po le të vim tani që si do zgjidhet. Kërkesat e studentëve janë të menaxhueshme. Sigurisht unë nuk jam dakord që problemet të degradojnë edhe të zgjidhen në ultimatume. Po, sapo ka reaguar Kryeministri Edi Rama në këto momente, kori kundër dialogut është të kurthi ku studentët mbahen në peng nga ata që s'duan zgjidhje. Hej, dje me vajza, ju që s'ju ka quar aty partia, a ka mundësi të më tregoni një rast, një shembull, një leksion teorik historie a demokracie po të doni, ku studentët kanë refuzuar dialogun me qeverinë, madje as kur kanë dalë për të rrëzuar regjime diktatoriale, e jo më pastaj kur kanë dalë për temat e rinisë të shkollës. Kjo nuk ka ndodhur askund dhe s'ka se si të ndodh as kësaj radhe, aq më tepër kur në rastin ton unë jam me ju dhe po ju a them për ditë, po, 8 pikave, por duhet të diskutojmë një për një, ball për ball dhe në sy të gjithë popullit. Ishte reagimi më i fundit që ka patur Kryeministri Edi Rama, në fakt rruga më e mirë për të zgjidhur problemet, sigurisht në çdo vend demokratik është dialogu. Pse nuk duhet të ketë dialog në këtë rast? Edhe një herë, unë thash që nuk duhet ndërprerë, edhe duhet dëgjuar shpreha e një opinioni deri në fund. Mua nuk më kanë dërguar partit, sepse po të më dërgonte, mua do më dërgonte partia Ramës. Por mua nuk më kanë dërguar partit dhe unë për fat kam kohë që jam shkëputur nga angazhimet partijake dhe politike. Unë them që sigurisht që duhet këtë dialog, por nuk është kushti që nuk është koha për dialog sot. Studentët janë të papërgatitur që sot të jenë për dialog. Pse janë të papërgatitur? E para njërë sepse studentët nuk janë të organizuar. Është një lëvizje pothuajse spontane. Ato funksionojnë mbi bazën e komunikimeve në rrjetet sociale. Nuk ka një emër të përveçëm që të përfaqësojë gjithë studentët. E dyta, janë bërë përpjekje që lëvizja studentore të manipulohet nga grupime të caktuara politike, nga të treja forcat e mëdha politike. Këtë e shprehin studentët në takimet e tyre. E treta, unë them që po duhet të dialogohet, por duhet të dialogohet pasi studentët të jenë të mirë organizuar, të jenë të mirë përfaqësuar dhe bashkë me studentët të ketë edhe një grup profesorati që të jenë të pjekur, të jenë të arsyetuar, të jenë racional dhe që të kuptojnë mirë edhe artin e qeverisjes, edhe shkencën e financës, edhe botën e menaxhimit, edhe të njohin mirë jetën akademike. Në qoftë se nuk arsyetohet kështu, atëherë ne do të vazhdojmë që të ndjekim për ditë qëndrime emocionale të politikanëve, të ministrave, të kryeministrave, të radhës dhe nuk kemi për të zgjidhur perspektivën. Studentët janë duke luftuar për një ideal të madh. Studentët, sigurisht në vitet që do vinë, ndoshta sot ata nuk e kuptojnë shumë mirë se çfarë janë, domethënë se çfarë vlere ka misioni i tyre, ka protesta e tyre, por kur t'i kthehen kësaj proteste, ata kanë për të kuptuar që kanë reaguar për të rikthyer në nderin që i takon arsimin e lartë publik, të cilin e ka braktisur pronari. Po, e ka braktisur pronari. Unë mos harroni që ajo puna e tarifave nuk është kaq e thjeshtë. Dhe mos harroni që ne që jetojmë ditë për ditë me studentët, mua më ka rënë rasti të takoj studentën që kanë qenë duke qarë dhe qëndronin mbrapa zyrës së titullarëve për të çregjistruar sepse familjet e tyre nuk paguanin dot tarifat e shkollës.
dhe unë bashkë me kolegët e mi jemi bërë shkas për të gjetur atyre mbështetje financiare që jo, studentët e mirë s'duhet dalin në shkollë. Pra mos harroni që bota reale dhe bota virtuale janë dy gjëra të ndryshme. Unë po flas për botën reale, unë po flas për jetën reale në mjediset universitare. Ju si ekonomist, a mund ta thoni, a mund të ndërhyet në buxhet për dyfishimin e buxhetit për arsimin? Si ekonomist edhe si financier, edhe bëhet mirë që më pyetët, unë jam koshient që nuk mund të korrigjohet me një herë kalimi nga 2.9% në 5% buxheti për arsimin në raport me prodhimin e përgjithshëm bruta. Por, mund të ndërhyet dhe një hap duhet bërë që tani, e parë. E dyta, duhet të ketë një program. Pra, gjëja e parë që duhet bërë ishte që duhet ishte krijuar një komision qeveritar, duhet ishte bërë një mbledhje qeverie e posaçme, qoftë edhe për të diskutuar shqetësimet që vinë nga komuniteti madh studentësh. Mos harroni, është e ardhmja e vendit. Mos harroni që këto ndjesi dhe përjetimet të tyre të sotmet do t'i shoqërojnë ata gjithë jetën, dhe nëse kjo protestë i realizon objektivat e saj, i gjithë vendi do t'ja u di për nder studentëve. Pra të mos harrojmë këtë. Ndërkohë që në opinionin tim duhet ketë një program qeveritar që në një periudhë afatmesme, 2 apo 3 vjet të arrihet aty ku kërkojnë studentët. Sigurisht, ky është një opinion individual, unë nuk kam autoritet as që t'u imponojmë studentëve, unë brëm isha i ftuar me këmbgulje nga studentët si pedagog që jam i pranishëm në auditoret e tyre. Sigurisht unë nuk mund ta refuzoja kërkesën e tyre, unë jam njeri, unë jam prind, unë jam profesor, përpara se të jem një lektor i thjesht, dhe ata student të ekselencës, unë jap mësim në vitin e 5 të studimeve, master shkencor në financë, janë gjithë student me mesatare në mbi 9.2. Unë që jam krenar që punoj me ta, çfarë fytyre do kisha unë të thosha unë të nesme, që unë nuk erdha dot dhe nuk e përgjigja dot ftesës suaj. E kuptoni moralin e një profesori, e kuptoni misionin e jetë që një profesor në universitet, dhe jam ballhapur me braçen, me këto braçe, në të gjitha braçet e Shqipërisë të ballafaqohem. Unë respektoj braçen për misionin që ka. Braçi është njeri që nuk pajtohet kollaj me padrejtsinë. Le të shprehet kështu, sepse jam i bindur që kur të qetësohet edhe braçja, do të flas më racionalisht dhe të kuptoj që ka bërë gabim edhe ai si shefi i tij. Profesor Bundo, faleminderit që ishit me ne në studio. Ne ndërkohë të nderuar shikues i rikthehemi